Falenderojmë kompaninë më të fuqishme në Shqipëri, Agna Group, me brendet e saj, Glina, Misko dhe birrën Elbar. Faleminderit, Agna Group! Do ta këndojmë tani, kupton që Të këndosh. Kam shumë emocione se që kur kam kënduar me stradën e komunales në Vlorë, sot është hera e parë. Të bën leku moj ti motre e vetme që të kam grua. Pa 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 pa. Më gjeti. Po mos ki more emocion, mos ki emocione. Shikoje këngën si film. Po unë ça shikoj si film unë, filma shikoj plot, po si ta mbaj mend tekstin, mos ngatroj. This këngë është tradicional. This, se kush i ha derë. Kush është? Mami, hape derën sepse një gushpullumb është mbas saj. Po, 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 të pederastit. Hajde, Dritë! Dritë e mamasë! Kush erdhi mamasë? Kush që? Wo, wo, na ore? Ej. Ti ore, kopan. Çfarë është këto? Por ti, Çfarë është kjo? Janë turist polak, ore. Turist polak Kanë një në muaj shtëpinë që rrinë në shtëpinë tonë, ore. Turist polak është. E, Tu bëftë mamaja. O gëlqere, do të maj karrige, thosh, do maj 100 euro nata paguajnë këtu, kanë një muaj. Sot është natë e fundit, bëjmë koncert. 100 euro nata. Po, 3000 euro në muaj, pra, ha, O pra. Zot. Rine Mero në Tiranë. Ku tani? Mirë, tani dua të më tregoni që ku flini ju dhe ku flën këta. Në Se dhomën- ka që shtëpia. Ne në dhomën tonë, ata në dhomën tuaj. Ne në dhomën e kësaj, ata në dhomën e tuaj. Një Po sekond, flën në dhomën time. një sekond të më Të fal. them një herë yes, unë që ta kuptojnë, yes. Ta? Don't merak, don't freak. Okej. This, This djem tan, djem kopan, pederast. Djem tan. Të dua, baba, të dua. Do më Para se të fillojmë, a mund t'ju bëj një pyetje këtyre? Ore, Po, pyeti pyeti si të kur do vëfta ikin. gropën, ë. Pyeti si kur do ikin, pyeti. Do you have 2 minutes to speak for our Lord Ka i Jehovah? thot, o i bëfsha gropën, qa thot? Zoti Jova, Jova, për Zotin. Ka i Okej. thot, o? Zotin, A Zotin. keni për dy Zotin. minuta kohë t'ju flas me Zotin tonë O të Jehovah? bëfsha gropën me gjithë jo ban. Hajde këtu. Mort, ja. Hajde të dy, të dy këtu. Papi, hajde, ba. Mos i kthe prapa shpinën publikut, si jeni, si jeni, mirë, si jeni. Prezantoje, Prezantoje. prezantoje. Thank you që jeni këtu me ne dhe sot do ju sing a song dhe dance a valle. O të bëfsha gropën, jepi dum, se s'mora dhe tua. Dil në thelb, ma, dil në thelb. Traditional Traditional. sing, Traditional. traditional valle. Song, song. Song, song, my husband, mbi karrike. Babi, babi buri. Babi buri. buri. Un, kjo. Okej. Un. And dance, dance, and My dance. grua, my grua, un, my grua, Pastaj bam, dalim bam. ne, poshtë. Kopan, pederast. And dance Kopan. with my Okej. two, Pa merë mendja. due kopan. Due. Please fikni Fik dritat. telefon, Jo, telefon. Fikni se shqetësoni my husband karrige. Qa tua të bëfsha gropën fol shqip My të me. husband karrige. Çe ke këtë my husband Koncert? karrige? Burri For pra, you. burri në karrige. A, burri, burri që është ai libri që ka shkruar ai. Dhe tani, koncert For you. prezervativ, eh? For you, mor baj, për ju. Për ju. Për ju. For For you. you. For you. Ka të bëj me, e kupton? Koncert for you. For you. Mire, Këngë do këndosh. For you. Këngë. Ha? Du këngë. Tradicionale. Të këndoj atë dy pëllu pëllumba, apo të këndoj atë mora është çova dhënë në virvirua. Ata. Këtë. Këtë qa doni, çova dhënë në virvirua, apo Apo moj pullu? kë doni ju? Kë doni? Ore s'kuptojnë fare këta që kanë Ore, trapa, Dytë, dytë, ashtu, dytë. që kanë me PD në Poloni. Po, po. Hajde. Që nga me bashkë. Hajde. Gati. Fillojmë. Da, Jemi gati? Jema, Oh my God. do më mbani iso. Atë, e, Unë due tri, jo, është italisht. E nga të. kam një çik emocion. Ora dë në vir virua Gjeca peshke që mbi krua Tëra në aji le për mua. Kula të dy një njëftua more. Kora dhe në pi pi trua Dhe të te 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 be trua Të ra a i le të mua Kula të të dy dhe një tua Ha! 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 Faleminderit, faleminderit. Now, So nice! now to, it's time to move the Zora. Zora, ma, marmita, marmita Mucho, mucho, Pastaj, mucho gracias Am, pastaj. Pasule Hajde. Kujdes! Hajde, urdhoni Hajde. Hajde. Buke krype zemër Traditional, Kardia, kardia this traditional. What is that? What is that? Roza, Rozina, të sjell të ndelina, bashkë me zambakun, dhe lule të tjera, lule me fasule, fute dhe atë lugën dhe ngule. Fasu... Ta shpjegoj unë. Fasule... Fasule, Kokra, kokra. Eat now fasule. it now. Në dark, under çarçafi bën vertikale. gërdeci. And uh, what is this? Ah, this is a book, book, misri. No, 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 no. Jo. Uh, uh, this book, this book, uh, bread popcorn. Popcorn bread. Misri, popcorn. Puf. Misri, Popcorn. pu, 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 Prr, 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 prr. Ah, okay. Tu, pi, tu, pi, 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 Tu tupi papataka. Tu, pi, Do you have Po beer? sot jore, edhe së me anglisht, pusho. Fol mami, fol. Tu, pi, tu, pi, të, Tu pi. të, Tu pi. të sjell diçka për të pirë. Bir, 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 bir. E di se janë për birra këta. Që ka What's the pirë plan shumë? for today? Ore, Ha? po të them Fadili, E. hapi supermarket vetëm për këta të dy. Pse? I maruan 300 lagje. O qa feto jenë Ai vetë? çuni më duket shumë i kulturë. Qa bën mos e në hadis këtë i tove? Po me po kruajnë veshin këta mëj. Bjeri mëj këtu, bjeri. Si se këto i... I'm sorry. Ë, tjetër për ju, për ju tjetër. Okay. Ti e para. Ato të më dha Sorry, të sorry. bësh agropën se më turprove. Bir, ju bir. Yes. Avi, Yes. ai Yeah. më duket shumë çuni i mirë. Ky këtu. Duke, duke Ky djalë është mirë. ë, Jeleku. Është Janek. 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 Jelek. Janik. Jo. Ja. Pa qa, la, la. Ajo i do vetëm për vete ato të dyja, po këti të shkretit. Gëzuar. Na gëzuar. Ulu mama. Mirë se erdhët. Gëzuar. E rrugë të mbarë nesër. Hajde. Po. Gëzuar. Gëzuar. Si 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 kot va. Gëzuar. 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 Traditional. Jelek, Traditional. Janek. Mirë si janë. Traditional, traditional. Okay. Ta pim një për prindit e këtyre. Po, shumë mirë. E ku tjera atje në Poloni ti motra? E babajt e mamas. Kopan. ishti. Pusho. So, what we are going to do? Po ti pse sigur i bie pianos ti, çka ke piano? Ah, the plane. The plane, yeah. Pushor të flasi djali. The plane. Qa thot Po ore? thot çfarë do bëjmë sot? Planet për Yeah. sot kush janë? Yeah. Ha fasule dhe Jo babi, ka fjalën për gjithë, çfarë gjithë do bëjmë sot. qa Po, zgjidha. sheshi, sheshi, flamuri. Ah, Flamuri? Flamuri. Yeah. Flamuri. Ismail Qemali. Vlora beautiful. Ismail Qemali. Yes. Vlora Flamuri. beautiful traditional. Fla, kape. Nice. Yes. Shqipe. Yes. We Dëgjo. know. We know. Yeah, we know it. Më dëgjo. Se këta iki nesër. Iki nesër. Dëgjo baba. Po. Do t'i marrësh të dy do m'i qosh në Allogaraja dhe Si lart. at- Si ata turistët belgë që qove. Po jo, jo, të shikojnë pishën flamur. Po e gjetën Vlorë, pastaj punë e tyre. Shumë mirë, më pëlqen. Mirë, Mirë, dakor. mirë, më pëlqen. Pisha flamur. Pisha flamur. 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 Muli, muli, flamuri. Flamuri. Tani now, Baba. ta, now, Now. dance, dance, Dancing with the stars. traditional, another. Për tretje, për tretje. Dance për tretje. Dance. Jo, jo, Treti- ti më të bëfsha gropën. Jo, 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 se e merr sikur kërkon seks. E di se ka stomaku mo. Edhe Ta më të duket çuni i mirë po. E di sa ka stomaku. Të tresim Paçaja, groshën. paçaja, plënci, fasule. të tretje. Ta tresim dance. Ta tresim Dancing dance with the traditional. stars, tradicional. Rasha, Sa mirë e flet anglishtën. Rasha traditional dance Vlorë. Kip Vlora. Dhe tradicional, Vlora Rusia. Kopani im, pip. pederasti im, në pa, mta, mta, edhe unë son komunale, Vlorë. Me asamblin, 2 vjetë. Ka qenë konferenciere. Atje mi dashurua. Po nuk e marri vesh, po lere, se s'e kuptojnë. Do kërceni, do kërceni tani? Hajde djema, Do kërceni? do ta shu shikoni Kërceni djema tek e tani. nami? Kalina, Kalinka. Kalinka? Boni gati. Kalinka. Kalinka. Traditional Russia. Kalinka. Kalinka. Yes, yes. Yes, no. Për ty, ti ne. Because Rasha and Vlora Po, po. Po, po, ball për ball. Gati aty në mes. Gati. Kënaqeni. Каталинка, Калинка моя, а другая Калинка, Калинка моя, Калинка, Калинка, Калинка моя, а другая Калинка, Калинка моя. Bravo. Bravo! Gëzuar. Nice Bravo. Nice to Nice to meet you. Nice to meet you For too. you. Nice, bravo. Bravo. Jelek, Bravo! faleminderit. Bravo Petirasi! Dale të të beko, të beko. Po ja, kaq ishte babaja, mbaroj, prap i lirë sot. Prap i lirë nga burgu, do me thënë edhe më mbje një sjerë trëndaline, be, ku e di unë, be, ku e di unë, Po, atje tash në i birë dëgjoj. s'isha. Urdhë. Unë nuk dua të përsëriten më ato gabime. Jo, jo të keqe babi. Babi do bëj kthes dhe nuk bën më gabime kurrë, do me thënë. I bën, nuk i bën, unë nuk e di, po unë do të t'i them ja dy gjëra. Po. Që unë e kuptoj, ti je natyrë impulsive, unë i di të gjitha. Unë jam shqiptar. Kaq po të them. Ç'është kjo natyrë impulsive që po thua ti? Ore, të keqen babi. Me ram po llafi, thonë. Ç'është një bjonde që ri këtu sipër nesh bre? E shikoj që ngjitet dhe ecën e bën atë kokën kështu si mi me kurdisje kur ecën aq bukur kështu. Këtë. Këtë rreth është e mishta e. Po sa e pëlqej, është një bjonde këtu Po si. ç'lidhje ka kjo, më pse po pyet? Jo, mo kot për muhabet, se mo për muhabet. o të keqen, Muhabeton e muhabetin e kishim në tjetër vend, ti idesh nga dega në degë. Jo, po si dhe nga dega. Ha, mo të keqe e babit atë ishallin e babit. Tash i dëgjoj. Unë fola me 2-3 veta për të nisur një punë. Ata ma dhanë fjalën. Si? Çfarë? Punë do nisësh ti, ma? Po ti e ke një punë, çfarë do lesh koskat punëve ti? Lere tashi. Po jo Mos u unë. bëj me dy punë tani. O, Kaq po baba, të them. Po jo unë, mo do nisësh punë ti ore, po unë e kam një punë, unë e di. Ti do futesh në punë, do t'i bëjmë, do t'i rregullojmë gjëra. Kush të nis punë? Ti e? Unë. Po sa mbarova burgun, ë? Po ç'burg zeza, mo? Po sa do lë nga burgu, mo? Po ti në shtëpi ke qenë, o bashkë kemi qenë në shtëpi, çfarë burg ke bërë? Po në shtëpi kam qenë, po është një tronditje psikologjike të mërshme në shtëpi. E, u, baba. Si e ti baban në ti? Janë justifikime këto Dëgjoj të të keqen babi. Edhe një herë po të them, ç'është kjo bjondja që ri këtu lart, bese më çmendi fare po të. Se këto muhabete që më pyet mua për bjonden tash. Ri lart këtu në Dëgjoj mo tash, dëgjoj. Urdhë. Ti që kur erdhe këtu në Tiranë i ke bërë bish punës. Pse? Ola me ata të autobuzave unë, do të bënin faturina, të bën, nise punë, pse ike ti, që ditën e parë? Të më bënin faturina mua? Të bën po kur? Po më bën o të keqen babi. Po pse ike më po të pyes? Po ika se më ze makina. Ze makina, a? Vajta atje, më veshën si fatorino, me kostum, i dhash biletën një zonje, unë zora zorën, E, mo, lere, vdiqa, tash po i të ke them tani, i po ke nuk të kinje justifikime. babai tani. Po mja o tash baba. Të lutem tani. Ti ke qenë edhe roje, të punonin edhe paguanin, shkëlqyer. Pse s'doje ti? Unë. Po roje, çfarë? Unë s'doja. Po ti ma nuk doje. Po Pse? unë doja të bëja roje, por tani unë s'doria të natën pa gjumë. E, baba. Po se edhe një sy gjumë do ta bëj, unë s'dori të natën unë tani të Po shikoj çfarë kështu. po thua njëherë? Si? Po roja prandaj është më të rizgjuar, të ruaj, ç'i ke këto ti unë? E, mari tani. Unë po shikoj një film. Ata vodhën karburantin, e bën tas, tas e pus, e bën Po karburantin. ç'lidhje ka, mo baba, se ish Prito, Po ishe roje supermarketi, mos kam se pres Prito, fare. po të them, pash një film amerikan. Po. Ata vodhën karburantin. Po. Po unë ja u di psikologjinë amerikanëve. Nga e di unë që s'do vjedhin supermarketin ata? O, baba. Si të vetëm për 150.000 në supermarketë? Po është film, o babi. Si? Po është film, o babi, Prit, është film, po. Prit tani. Ç'është kjo bjondja, be, të keqe? E, babi! Se, më që- Po më bja se më trembe. Çfarë ke që pyeti vetëm për atë bjonden? Po pse të pyes? Çfarë? Ka edhe brune, ka edhe Po tani Ne ç'në si ka çfarë ka? Po do pyet më. Po do po do pyesim. Dëgjo, dëgjo se po. Urdhro. Thuaj punën që kërkon. Do kërkoj unë. Çfarë pune do ti të bësh? Dua shi, shitës, shitës. Pu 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 pu. Larg dyqaneve, larg supermarketeve, ma ka thënë avokati. Nuk di gjë unë. Sa më larg? Po se po kush jam unë? Banderina si jam unë? Ore baba. E di që ke baba të nderuar ti? E di që ke? Mirë, po, mirë. Kush është kjo bjondja E kupton, dëgjo një sekondë këtu. E kupton që Tirana të ka bërë keq po apo jo? Po jo më keq. Edhe më ka bërë dhe s'më ka bërë Tirana, po po të them dhe njëherë. Se që po të pyes për të bjonden, po, e di pse po të pyes? Çfarë më pse pse më pyeti? Pse më pyet për të bjonden? Po në bushe ku? Po në burg o kam qenë. Pastaj edhe me arrest shtëpie. Ka nevojë babi dhe për një... Si të ta them unë që tani? E, po të keqe babi, si po të keqe babi. E mo mja bëre punë. Ka nevojë dhe për diçka do me thënë që... Ha më, shkretimi shpërthen ata se ashtu si Dec Mulaney. Qa kujtote se se marr vesh unë se je tu gjeg mas meje ma keq se katër dalja Parisit? It, mother father. Alo, merre ma vonë telefon se shta je me nevra, ha. Jo, baba. Njerka ime kjo. Jo, be të keqen babi, unë se kam parë mirë, e shikoja në shkallë, po kjo si këlyshkë peluani, mor të këtë. E me ullore, 4 orë një kafe, të thara i ke duart, he me, Shërbëtore leshi. Erdha, erdha një e çik, ene e çik, ene erdha one, erdha. A të pjerë qa mu në gjuhë, dëgjove? Po jo, ne më jo, a ne, moj a ne, një mjerë të kam thënë, sa të pësoj unë gjuhën e kësaj, ka vdekur Gjevoica dy herë. Amma. Na fal, pa po këshu e kena neve me dialekt. E, me dialekt. A ne, thëna ane. E, po, a ne, jo ane. E, po ane i thëna ne, ka i në hija jonë, mo. E, mirë, e mirë, me qyqe. Të boftë mirë. Edhe, dëgjo mua, me këtë Gjevoicën, e kupton ti? Se vjen ajo këtu, do më kesh kujdes me atë. Ah. E, se gjoja ka mbaruar shkollë, mësoi se muzike, po një lesh ka qenë. Kush e di sa gënjen? Po dëgjo, po më bëj shumë llafe me atë, se llafozane e madhe është do muhabet ajo. E, Pa me të she me që, me që ra llafe. E. Ke kohë që e njeh të Xhavicën? Si kam kohë që? Ke kohë që e njeh. Si ma the më gjupë se ky dialekti yt që nga ti pjerë që mund të, si ishte kjo? Sa kohë ke që e njeh? A, po, fol, da mam të marrë vesh. Kam dy vjet, kaq sa ka ardhur kjo në Tiranë. Ah. E, dy vjet, po, lere se qa prallise kështu, po dëgjo mëmën. Ru, hap syt nga ajo, sa më pak llafe, aq më mirë. E ke parë që këtu sa e një kafe dhe i them hej, he. A dhe pse të thot deshe jo, He, më thoj. Se jo për gjë, po më tha, më tha që me qenë se ti shtunë e diel je pushim, a vje punon e ka unë në të flesh, e në të të paguaj? Pa unë e thash, pa fol me onën, s'bohet të llaf. U më bëft mu kur bani qeni. U bë dhe bytha e Gjevoicës do shërbëtore? Dhe jo të bëftë mëma, ti mund të bësh si të duash, e? Po di të të them, ka qenë 5 vjet në çmendinë. Daj! Të bëftë mëma se mos shket goja dhe ka vrarë dhe vjehrrën. Qysh, që lëviz. Lëvize bythën, e, si kujtove ti? He. Qysh, që thuri? Po me e mori e futi në thes, se nga e vërviti në lumë, se ke parë ti që unë se mbajtu sa për kafe dhe he, mbathu i them, he, ruaj e mon. Ja në vetë si asi. Po si, po sa lek të thame? 200, ene me ha në shpi. Qa? 200 lek edhe me horë në shpi. Fut edhe hora në shpi, u mu baft kurbani i qenit mu baft. E zabe drekit, edhe e kuptoja unë, që kjo çmendina i ka bërë dem, duhet të merret me gjëra të tilla. Po, nejse të bëhet, me sa shikoj ty ta ka qefi, shko të bëftë. Je, sa nuk më kuptove, me horë, do me thonë me, me horë. Se për kështu, me thonë të drejtën, jam e nërshme, ha? Jam më e nërshme janë katonin tem. E një herë që pata i zullëm aty, e rrafa atë qetrin, e bona, fërtele, ha? Ja, Allah, E mori vesh gjithë mëhalla, për zotin e madh. Sikur ta kisha pjellë vetë, s'më ka lënë gjë. Se kështu jam unë, kom kërce damari. Ashtu të bëftë mëma, Ta po me bëj dysh. këtë do kesh kujdes. More vesh, se shkoj ta ka qefi. Më duket se erdhi Lugati, he. Dil se erdhi Lugati. Urno, urnoni, urnoni, zoja. O këta zinxhirat e bardha, o këta zinxhirat e bardha, Qi mbaj në këta djem beqare, qi mbaj në këta djem beqare. Si të ka moj motër, mire. Do ke qenë që e flije ku ka qenë e re. Jalla. Kafen ti që më shikon? Avash me ti avash, kafen, ftof bythën njerë, sa erdhe. Prit kafen, thot. Kafen. O, o, Lugat. Si... Si e do kafen, me pak të mesme, apo të mesme me pak, apo me shumë pak sheqer? Çfarë më the se s'ma zuri veshi mirë? O, Lugat, se unë jam, më tha, Dulce, Lugati, unë jam, dhe se në shumë. I the për mua lugat me korvë? Qa thua me? Po që thotë kjo? Qa thua ti me? A më theti mu, Po dul? kërje më zërin se nuk në gjoj dhe ti. A, po, nuk- O, ne, a më theti mu, dul, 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 Ka sa se flet Lugati. tironqe, nuk e marr vesh fare qa thot. Bëma kafen, bëma kafen shpejt edhe Ashtu, he. ma bëje të mesme me pak dhe shumë të ëmbël se Ashtu. kam kam sebep sot. Edhe fol shqip të mori drejt që se s'të marri vesh qa thua. Jam e gëzuar shumë ane. Se me hajra ber me qyqe. Çupa në Greqi, E. Elefteria, E. mori pasaportë greke. Na me na, E. ta gëzoj. Faleminderit, e po 22 vjet me 22 E. vjet, as greqke, as shqiptare. Panagjia mo. Na me na, Panagjia tu e Panagjia mu. Shyqyra zot që u bëj ajo me pasaportë, E, tamam e, si Dauti im, se ka 10 vjet që është bërë grek Dauti im. 10 vjet Daut. 10 vjet Dauti. Moj ti, Anes, të kam pyetur për Dauti, si e ka marrë se me Daut nuk ta japin, kam dëgjuar. E di mu bëfshi mu kurbani i qenit, ja ndruan në emrin djalit. Ja vun Vasil. U, Vasil. E, po nuk më vjen pse ja vun Vasil. Po ti se di si thon greqisht shkurt Vasil. Jo. Bili. U, Bili. E, gjitha i Daut për Bili? U, jo. E, gjuhë e Këtë, keqe, këtë, këtë. gjuhë e keqe. Nuk më pëlqen. S'ka gjë, mos u mërzit tani mos. Sille moja të kafe ti 3 orë kjo, që ke këtë. He, he, Të bëftë të mirë, të bëftë. Faleminderit, faleminderit. e të bëftë mirë, pije. Na me, na. Na me si ku lëpive letër cimento, e na ngjethe me gjyqe. Na ngjethe me, po pjesi njeri, po, he, Ane, E me çke? shumë më shijon mua. Do vi, s'do nuk të shkelu në derë. Na me na, po portë e madhe, ku t'ja trash zërin Po ti me? ty ta trash, Dëgjoj më lër ta këtu, vi, motër, nuk e kam qefi. Po dëgjoj këtu. Ha. Sa e herë di si më dukesh? Si e çmen me? O ti dyshe a treshe si e kishe emrin, qa isha ajo llafme? E çmen me? Unë e çmendme? E, e çmen me, se i ke bo një 5 vjet në çmenin atje në Elbasan. 5 vjet unë e çmendin në Elbasan? E në Vlorë. E, Në Tiranë, mo. Në Tiranë i ke bo se tre. E, me nga i llafe, llafazat, shtrojë punës atje, mu dallushka drejtit. O ti, llafosesh me shërbetoren, haj llafosu me Kush mua të tha këtu. ty që kam 5 vjet unë e çmendin me ikë më ende merresh me E, llafe. me se do ta kesh, të shtunë të diel do punoj te ty. He, që llafosesh po he. Kush do punoj në mua të shtunë të diel? Që me më tha mua. Fusun këtë në shtëpi? E. Ua! Më mirë fut gjarprin. Ti shikon si. Është e çmendur moj. Ti e çmen me. Mora vesh? Mora, thuj. E në këte më thuj, se deshë me më marrë atje ke shpia jote të shtunë e djelë me më dhënë ti mu 200.000 lek. E në për ça? Me më vra, me më fut në qese, e në me më zhduk, ashtu siç ke zhduk vjehrrën tate. A thuj, shyqyr, shyqyr që m'i çeli sytë onja. I ke çelur sytë ti, ç'thot kjo me korbë, kur paskam qenë në çmendinë unë 5 vjetë? Një minutë me, kush ta tha atë ty që e ka futur vjehrrën në qese? Po ti, mbylle gojën ti. E? E, në Na mo... po zane. E po mos në qese në thes. E në thes po. Se më ngatërron me motrën mua ti. Po kështu e kena ne me dialektin tonë. E, Si në themi, thes po. Si në thes po me ane, kur ti paskam thënë këto gjëra Vetëm unë? teme që kam qenë 5 vjet në çmendinë me motre. Ti vetë më ke thënë për kokën e fëmijëve. Më ane, E. të kam thënë kemi qenë 5 vjetë në internim. Mirë po na kanë trajtuar tamam si në çmendinë, po ç'ne unë e çmendur njërë. Po pse kam mbajtur mend? Po pse ke mbajtur mend? Nane, qyqe. Po pse kam mbajtur mend këtë fundit unë E po, çmendinë? kam me mbajtur. ka shu, ta e A, që shpikësuar. vdeqeria. Edhe vjehrrën. E. Vjehrrën e E kemi fute pasur... në thes e hodhe në lum. Moj ti, ane, vjehrrën e kemi pasur me sklerozë. Dolëm një ditë na humbi dhe s'u kthyeme. Na humbi në fest, jo në theste. A që mi pjerdhu na veshët, thua, pi, pi kafe, motre, pi e na fal, qa ti bë? Unë, pi helmer tjetër. Na me na, o që ma ishte, na me! Në pafshë. Në pafshë. A be edhe ti me qyqe, ngatrove dynjanë edhe ti. Po edhe Fol ti. pa dialekt, mos fol tirançe. Po e në ti e të prove. Unë s'e mora vesh, kjo paska qenë në internim, jo në çmendim. Po pse me qa do thoshte ajo? Kam qenë shkollë muzike? Credins Bank tashmë është kudo ku ju keni nevojë duke ju mbështetur me financime për çdo gjë që ju duhet. A doni të blini lëndë të parë apo ndihmëse? Të zgjeroni ambientet tuaja të biznesit, serave, kantinës, të fermës apo të bujtinës tuaj? Apo doni të blini makineri bujqësore për fushat tuaja? Kontaktoni me profesionistët e Credins Bank dhe merrni financimet tuaja shpejt, thjesht dhe me norma konkurruese. Këto bashkëpunime ofrohen edhe për ata që janë pjesë e projektit 100 fshatra apo AZHBR.